Dua të ulem, fjalët e fundit dhe çfar mbeti nga avioni ku vdiq vajza e biznesmenit të njohur. Mina Basaran, vajza e një biznesmeni të njohur në Turqi, humbi jetën dje së bashku me 7 shoqet e saj dhe me 3 pjestarët e ekuipazhit pasi avioni u rrëzua në malet e Iranit. Ato kishin shkuar për festën e beqarisë në Dubai dhe po ktheheshin, kur avioni u rrëzua për shkaqe ende të paqarta disa minuta pasi ishte ngritur. Më lejoni të ulem. Kjo është fjala e fundit e regjistruar nga personeli kontrollit ajror të Iranit, nga pilotja e avionit, dhe më pas është ndërprer çdo gjë. Forcat e shpëtimit iraniane kanë gjetur trupat e viktimave si dhe pjesë të avionit të shpërndara në zonën e përplasjes.